لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله يقول الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين في محكم كتابه العزيز بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم تندروار dhe shumë të respektuar besimtar falënderimin e dallimit apo Allahut vetëm Allahun e adhuroj dhe vetëm prej Allahut ndihem dhe mbrojtje kërkoj Selamet tona të shumta ja dërgoj profetit ton Muhammedit alayhi salam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij besnik, dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin në rrugën e tij dhe jetojnë sunetet e tij deri në ditën e kiametit. Allah i të fuqishëm në këtë ajet që jam dhënë dhe fat ajetin më së miri. Nuk ka fjalë më të mirë se sa me thirrën në rrugë të Allahut. Edhe me punu punë të mira dhe me thonë unë jam prej muslimanëve. Ky ajet ka thënë dietarët ka zbrit për luezina, për e zonën. E në vërtet nuk ka fjallë ma e mirë se me thonë Allahu Akbar. Emri ma të dushën zotit me të nëmë, s'ka. E zonën më ndesh ka thëtë, eshhedu en la ilahe illallah. Nuk ka zëtë tjetët pas Allah, s'ka kërë më të mirë. Eshhedu anna Muhammed e Rasulullah, dëshmëjnë se Muhammed a.s. është për nga veri zotit, s'ka kërë më të mirë. Tjetër, e janë në namaz, aja dhe salat, e janë në namaz, e janë në namaz, aja dhe në fela, e janë në shpëtim. Këto janë fjallet më të bukra dhe më të mira, që thirrin për Allahun, rrugë të Allahut dhe Allahun, shpirt Allahut. Vllazër, namazi është një adhurim, ibadet, që ka përgatitje para se me punu atë. Asnjë adhurim tjetër nuk ka ezan. Agjërimi s'ka ezan, duhet të thirrë ezan. Zekati s'ka ezan. Besa dhe të taforin namazin e gjenazës nuk ka ezan. Po ku ka ezan? Ezan ka me falë namazin. Ezani është prej Allahut. Se një sahabi ka pa andër se si të lezuhet ezani, ja ka mësu me leku, edhe një tjetër qështu, ma ne qështu të pingamia, e se rafë mëse në në kamë gjarë, su në lanë e këni poshë të kuarë të vërtit që qështu, dhe thuni i bilatit një tatir e zanin, se aje e ka zanin e bërë dhe e ka zanin e bukur. Në vëndë me dirë në zanin e pas një zanë bërë dhe një zanë bukur. Kjo është e zanin. Po qka pas të pëndu e zanin? Qka ka të Allahu për atë që e pëndu me dirë e zanin? E Allahu të lëshanë në bëgjë në zilarë në këta jetë që e këmë gjithë, në me të dhe, Vëmen edhle më një men mena mesajit Allah, e judhkeret më Allah. Vase ati harapi ha, o lajke ma kjane lehëm, e jetë këllu ha i da krajti, lehëm si të një kizion, vëllëm kilatër e tja dhe mahi. Për e tja dhe nëshanë më të thëtë për ata. E kush mund të jetë ma mizur, e kush mund të jetë ma zlumqar, e kush mund të jetë ma pajtur, se ai që pengon për të përmendur emri i Perëndis në përpatuar në xhamin. Dhe përpiqet për shkatërimin e tyre, ata që pengojnë në zonën më lorë dhe të prishë,
milion numărul gemie, se oprime de vie numărul gemie. Ata dhe të rëndia, a jetë pronë. Ata nuk hynë në thotë përdes atëherë kur kanë të ndër një frikë. Ata si në gjemi që tutën për tutën, e me shtëtu i në gjemi, për të sinën. Ose kur të ishtu e në shka. Për ta në këtë vjetë, Allah që ka thonë, për këta në këtë vjetë, për rëndia të t'i poshtë në, të t'i poshtërë, këtë bu të t'i poshtërë. Kurse një jetën tjetër, dhe t'jep një dënim të dhenë shumë, një dënim të matë. Lasën, tja pak një tregim. Një prej muslimanëve në Tunizi, ka jetuar në përëndim një kohë të gjatë. Pa i s'u ka përmoj të istemë. Dhe kur është ty mas një disa vite në Tunis, ka qenë vakti i namazit drejtës. Edhe ka një që poti rëzon. Kure ka një që poti rëzon, një ka thonë, halofta me zonë, halofta me këndra, pa me tunia, halofta, halofta kështo? Perëndia të lëshonë me gjelë e gjelë në ru, atina ja ka lëshu një smundje me një herë. Me i dhimë kuka, lindje kuka. Edhe prej ati moment, ja që ka thonë që të fjoj, që ka përbuze zonë, ka thonë prapë në të një, alohë, alohë, të kanë kënë zonë, alohë, alohë, të kanë kënë zonë, ka pituaj që ka shua atje, atje kanë të paru, kanë. Për e tja i shënë i smundi ati lindje në kukës. Prej ati moment, ja i sëten asë doktor, asë si lojë, pa përdojë, po si ponë hajtë. Prej smundjes së madhe, vjen dukë. Formën e sejtës, që atërë kërë vjen të të ndërbitët pak së në praktë dhimbja. Mirë po, a që kam nikë me nejë gjatë dojnë sejtën. E kur mos ka gjithë një lasë për te, vetëm e vetëm që i ka poshtu e ka poshtërsu e zonin, apo ka nënqu e zonin, vetëm për këte. Në Pakistan, vazën, kur kam sunduar njërëzën, atër e kanë qenë komunista, për një longë përme sunduar atë Pakistanin, kanë të vendim, së më qatë të që kanë të vendim, kanë të vendim mos me thirë e zanë minore. Nush thirë e zanë minore e për të ndin. Shë kanë bërë të Pakistanasë? Janë bërë rëna të njerëzit me të tjera të në dëzina. Allahu e kërë pra. Ky tjetëri, Allahu e kërë. Ky tjetëri, Allahu e kërë. Rënë. Shtu, e kanë plëcu e zonë. Se kanë nëmë për tjera të zonë. Kanë rrëtët marë se 85 shëhet për një zonë. Mirë për e kanë plëcu. E kanë lezuë, krejt e zonë, e kanë tënduë, gjithë e zonë. E zonë i lozën prej kuvës e pengamjeri ka lejë sëratu më sëra, që një 1400 sëmite. Dheri më sëtë tërë kush nuk e ka ndalu e zonën, se ka ndërprej e zonën dhe që në konë të shqiptarë që ka ndalu e zonën. Ma i pojë që tërë në kohë prej orë, në disë këtërë gjithë njëri i madhe që shka përnë duke të konë shqiptarë që atë, edhe për ata turqin atë, i pojë është ata turqin, ata turqin që ka ndërprej e zonën, njëherë në ato që i përparim dorë ty me sletirë arabesh po me thirë tërqesht. Allah e tërqesht me thirë. Edhe mi paku dhe me në sletirë. I pari është kytë. E i dytja të atërë, o konë ndërrujëtë. Në ndërrujëtë, ajë që ka ndalu fele, ka ndalu e zonë. Që ta është një apër, apër që ka orë ka ndorë. Apër që ka orë të kërë një shatëri, të përkërë dhe në rejtë, apër të përkërë dhe rejtë, apër ka ndorë që ta shqiptarë. Të unë, të në këtë së rupë, të apër të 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 rejtë, me në prej tire në zonë, dhe me përbuzën të zonë, atë shkerë sa në shkinë zhurë, një për kjore Allah në për zhurë, kjore prej zicit dhe mbak, loja ka të pejnë amiri a.s. Epa të dikër, la, i la, dhe
تصبر رمزيا داخليا زون الدات ما يصير شكا قوم في غامي عليه الصلاة والسلام رازم يقولوا تمساتي من الفاصة تدري كوك رازم تام شكا غامي عليه الصلاة والسلام قطام سهام المؤذنين عند الله تعالى يوم القيامة كسهام المجاهدين شجيه تات المؤذن لا نيسن ديتن القيامات اكان ليرن الشجيه تابه بالفتطاوه Fjala Allah, edhe La ilaha illallah, e gjurë shejtonin, e lakar shejtonin, e përzan shejtonin. Tjetër shka ka thonë për nga një a.s. se e transmeton Abdullah ibn Umair, zoti kohë krasin tëmë, të të selitu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, e jakur Allahumma të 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 Ka po ljudje, ka thonë, o zërë, pali po e zina. Tri herë, ka thonë që. Për nga mi e se vatë në selam. Për pojtë në jarë së të Allah. Ashtë një mirë e thonë, në njerë ka pojtë të shka më njerë ka thonë, së jesë në kesë. Për pojtë në jarë së të Allah. Të rekte na, vë nahnu, në të shtrejë të ala, së ju fina, bide dhe thonë. Dhe të në harrove njerë, se për nga mirë, boni në gatë mojë. Në lutje të mosë, të të në harrojnë e dhere, e nga përëmbrojnë islamin e zonën të shpotë, për jam e një islam për selam të të i tha, këta ja Umar, ta jo, për Umar, jo, jo, po qka se je pia e nësi zemonën, të jo për të të vjenë një ku, për njerë, je të rëpunë e rëdhanë alat më apajnë, dhe të dalon e zonit dhe kje që ta të dëftë. Nuk e dërësujnë të të meransi e zonit. Shta të kje që ta të dëftë, dhe të nërë ata që s'kam që ashtë rëndësi dhe dhe. Për kam e a njësë dhe për sëllam a nëjë ka thonë, t'il ke të juhu, harëmë Allahu Azza dhe Gjallë, anë dhe nërë. Dhe ata dhe pëse janë të dëftë të koqetirë me zonit, njëshin e tyne nuk dhe të djekë zjarën të nërë. Plasën e lusën Zotin Gjeleshanu për të legjelane mund që për këtë të ngjesi po mundur, apo të provokime që përna i bojnë musliman me njëve, si të mos me zanë, këtë e në prej drejtave të mirë, da që kanë alta për drejtat e mirë, të shqyra, ka ja japim drejtat, as ja japim drejtat, as ja kam drejtat, të e në prej standarte plasën që do të që e i dërëzuar. Se di se si të këtë në njërë vetë dhe tërë drejta, ata e tënë, të pëzëj standarte, për një pëzëj e kam, ta shkoj qesin të shtarë që a e këri, që a e këri, edhe si musliman, edhe si shqiptar, edhe si parlamentar. Në e nësë në zotë në të rëshanë për të rëzëllor, që Allah e të rëshanë për të rëzëllor, për një pësana ta, se zotë i e shansë. Për endia i kalon shansë njerës dhe mu për një pësu dhe mu pënduë, mu këty e dhe s'me i denuë. Se këtu si të rajeti kurane që Zotë të t'i pashranë të të botë, dhe se dhe brojnë qëto, të dhe në botë në tjitër të t'i denarë në denim të ramë në azatë të ramë. E lajë nasë në të ramë në lajë nëmë. E lajë në lajë në melikë në azitë në allë. Këma të kala vanë të barë, këtë dhe të ala fil të kelam. Vajta për e kurane të së të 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 الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعظيم النبي وتكريم الاتقان